Prej mos e 2 vjetësh, Partia Demokratike ka denoncuar terrorin dhe padrejtsinë që ka shoqëruar të ashtu quajturën fushat për të mbledhur paratë e humbra të OSHE-s. Përgjigja ishte e njëjta. Paratë do të shkojnë për investime në rrjet për mirësimin e furnizimit e tjerë. Tani u mësua sepse OSHE-t torturoi me mira familje, futi në burg krye familjar, burra e gra, lanë errësirë invalid të smurt e të porsalindur, e u mori jetën Qamil Zelës, Lazin Nasit, Gjevalin Lazrit dhe Arif Dodës. Këto akte të shenjërzore shërbyen në fakt për të mbledhur miliarda lekë që të shpërblej miku, ortaku dhe klienti Edi Ramës, ndërtuesi i Sarajeve Tin Surrel. Paratë e gjakut, të marra me kërbaç, krye ajduti dhe OSHE, nuk i paska dashur për interesa publike. Jo, as pak. Por për të ndarë tortën e majme me carapullët, siç Partia Demokratike e kishte paralajmëruar. I gjithë ky abuzim është kryer me paramendim sepse kemi një fitues të paracaktuar. Kur Partia Demokratike denoncoi me 11 shtator tenderin, Kasneci i Ramës reagoi dhe shprehu habi të madhe se nga e di opozita se kush i merr paratë pa u shpallur fituesi. Po ja që fituesi u shpall. Dhe u shpall ai që ishte për të paracaktuar, miku, ortaku, ndërtuesi Edi Ramës, pikërisht siç e kishte paralajmëruar Partia Demokratike. Madje me ofertën më të lartë, 500.000 euro më shumë se ofertuesi i dytë. Po si mund të ndodhë kjo? Kjo ndodhë sepse nuk ka më shqyrtim dhe garë ofertash. Tendrat i drejton Edi Rama, i menaxhon Edi Rama, i ndan Edi Rama me miqtë e tij. Ky është kriteri, ky është urdhri. Ky është vetëm një nga rastet kur Carapulli Ramës ka nxjerr paratë e pajës që dha për kryeministrin kur i bëri sarajet luksoze në Surrel. Korrupsion skandaloz, zhvatje e mëndryshme e parave të shqiptarëve, para që kryej duti OSHE-s i mblodhi me dhunë, me burg, me ndëshkime kolektive, me marrje jete. Partia Demokratike i siguron qytetarët e vendit se kryej duti OSHE-s Ardian Çela dhe banda e tij, që tallet me paratë e gjakut të shqiptarëve, do të mbajë përgjegjësi deri në një. Dita e llogarive para ligjit do të vijë shpejt.